njën nga argumentet më të mdoja me të cilën është vërtetuar pejgamberia Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, cila ka qenë besnikria e tij dhe rrena e armiqve. Besnikria e tij dhe rrena e atyre të cilët kanë dhënë si pejgamber. Allahu xhelal e ka mbush Kur'anin, e ka mbush me fakte dhe diskutime, ta shohin atë cilë i vërtet. A ti o Muhammed, a ata. E ka qu Allahu krejt ta supozimet më të larta që mundet. E këshyrim kështu, e këshyrim ashtu, e këshyrim i pikti kandit, e këshyrim i pjatë kandit, deri sa dale kristal Muhammedi a.s. E ju e dini se në Medine Muhammedi a.s. i ka pas një grup njerëzve të quajtur jehudi, që quajmë na hebre. Apo? Hebre, ahbar. Këta hebre, këta jehudi rrenin për Muhammedin a.s. E Allahu gjelola zbit të vazhdimisht ajete që i nëzjerët e ata në rren. Rrena argumenton se ata janë të këqi. Atëherë një prej rasëve që i sili Allahu gjelaluhu në Kur'an ishte se ata e njojnë Muhammed s.a.m. se është pejgamber. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum layaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Fad Allahu jalla jalalu. Atyre të cilët u kemi dhënë librin, Tevratin, e njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E njohin Muhammedin si pejgamber. Çish e njohin o Zot? Fad Allahu jalla wala. Kama ya'rifuna abna'ahum. Çish e njohin evlat të vet? Thot imam Ibn Kathiri, fjala e Zotit që shenjojnë e vladin e vetë është njohja ma e lartë e cila shpesh njëhet me instikt, me emocionet një, me prirje, hiq pa këshirë argumente. Thot për shembull Ibn Kathiri rahimahullah, thot nëse njërit për njerëzve i hu fëmija, ka dal jashtë, edhe jashtë në borë janë 100 fëmi, 100 fëmi, mesin e tëra o fëmija i vetë, a i përzijet të kadal nalë nëse s'pi ju diktoj? Cëllike e jemi tash? Jo. Hinë mesin e 100 fëmijëve që ka për vetin. Hasë t'i këto thë. Se? Allahu e ka bëhe raportin me zbiri dhe babës, me zbiri dhe nanës, në atë formë, a i shko në mërdo, që kja jemi? Si cëllik vjen e mërd vetin? Asë një nuk i përzijet. Njëzit i kanë fyrat të njajshme, ama ta e din të vetin. Shiko Allahu që ka tha? Sikur o ju njërë shka i njif një vlat të juve. Jehudit e din se Muhammed jo pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Mirë po tha ata po dojnë me mshej këtë pun, po dojnë me rrejnë për këtë pun. E mirë, si e trajtoj Allahu, se qish me ditë që janë të rrejnët? Disa jetë mandej Allahu gjillua që farëtot, wa idha qile lehum aminu bima enzel Allahu kalu nu'minu bima unzile alejna wa jekfuruna bima varae wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Thot Allahu jalla jalalu, kur jehudive ju thot Muhammedi alayhi salatu wassalam, kur u thuat atyre jehudive, besoni Kur'anin që e ka zbrit Zoti, besoni Kur'anin që e ka zbrit Zoti, sepse ki Kur'an është vërtetues, konfirmues i Tevratit dhe Injilit. Çka kanë thënë jehudit? Jo, na besojna veç ajo që kanë ka zbrit neve. Allahu ja tha, taman, hajt të akshirmi që tu, a i një të thonë të vërtetën ajo. Apo? Ata thonë këshirë, na e besojnë a veç të vratin, që ta e njojnë për libër të Zotit, këto tjera nuk i njojnë për libër të Zotit. Allahu tha, kjo nuk e vërtet. Po hajt të akshirmi edhe që këtë të vratin, që ka pëthojnë a i besojnë, a i një të ka të drejt ajo. Thetë Allahu gjile gjelalu, falima të këtulu në lëmbia u min kablu, in kuntum mu'minin. Allahu gjelola në përmjet rrena. Shiko sa e keqo rrena. Rrena të zbulon se këtë lafët i ki gabim. Këtë i të rrejt. Ata tha janë në Kurani se njona për liber të Zotit. Na vesh të vratin. Zotit tha taman, a e këshirëmi të vratin a i? Besoni ju të vratit a jo? Qka tha Allahu gjelola? Tha e miro johu jehudi, e për nga mërë, ku shkru në mi vratë të vrata? Në të vratë shkru në, të vratë shkru në mi vratë për nga mërë ta. Jehudit i vranin për nga mërë. Jehudit i vranin pejgamber, çonin shpatë mbi pejgamber. E Allahu gja tha, jo, po thoni jeni me të vratin. Ku shkruan me vrap pejgamberin? Wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati, thumma takhadhtum al 'ijla min ba'di wa antum zalimun. Pastaj Allahu e pruni, po juve tha, juve dhe Musa be ju ka ardhur. Ju me Musa me keni net. Alayhi salatu wassalam.
Mas Musait, tu konë Musait gjall, ju i kini adhuru viqin. E kinë se për jazini kryen Muhammed a.s. Pra Allah unë këta jetë thotim nuk e thiri, qka për thotë Allah unë Muhammed a.s. O Muhammed, por rejnë. Por rejnë kër pëthojnë a vesh të vratit i besojna. E Allah u qka ju tha jehudive, ka dale. Në të vrat, a shkruun mi vrat për nga merina? Po ju kini vrat për nga merë. Qësh për jazini Muhammed a.s. kryen? Pra rejna, ishte ajo me të cilën Allah u i thonë të Muhammed a.s. Mos ju beso, këtë janë të rejnë. A ka ma ketë se më rejtë? A ka ma ketë se mësë me kalzu drejtë? Dë bëjmë të sinqertë me Allah unë gjillu ala.